Faleminderit zotë të seancës. Faleminderit dhe ju të nderuar kolegë. Bët na mblodhet në seancë maraton për turp tonin. Dhe po tregonin shqiptarëve se pse miliarderët e Berishës, të korruptuarit, ata që grabitën votat për të grabitur Shqipërinë, duhet detyrimisht të mbeten me imunitet. Edhe pse këta e kërkon integrimi i vendit, edhe pse këta kërkon Bashkimi Evropian, e kërkon Edi Rama prej kohësh, madje edhe pse e kërkon vetë Sali Berisha, që prej 10 vjetësh, dhe që sot ju kërkon të finalizojnë me votë. Të finalizojnë me votë fjalë për fjalë dhe pik për pik variantin që ju e sollët në kuvend dhe që sot refuzoni të jepni votën. Sebebi që nxjerrni këtë herë e treta në radhë për nga bllokimi i statusit vendit kandidat në BE, është një tjetër paketë që siç thoni ju, duhet ta negociojmë për të siguruar gjyqësorin dhe drejtësinë e pavarur sipas modelit tuaj. Po cili është modeli juaj? Si përfaqësuesi politikës vjetër që jam, i drejtohem vetëm përfaqësuesve të politikës së re në këtë sallë, që kanë të paktën 20 vjet këtu, si antar të ish grupit parlamentar të Partisë Punës dhe pastaj si eksponent të grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Kush ka më pak se 20 vjet në këtë sallë, është i papërfshirë në këtë fjalim. Të nderuar kolegë, ju e keni drejtuar 2 herë këtë vend. Nga 29 nëntori 44-s deri në pranverë të 92-shit, dhe nga 29 qershori 97-s deri në 4 korrik të 2005-s. Të dyja herët keni ardhur në pushtet me dhunë, ose si shtonit në 44-ën pushteti buron nga gryka e pushkës, ndërsa në 97-ën me gjak e morëm pa gjak se lëshojmë. Si jeni sjell me gjyqësorin të dyja këto herë? Si jeni sjell me drejtësinë për cilën sot përbetoheni se e doni të pavarur, siç dini ta bëni vetëm ju në të dyja herët? Statistikisht, gjatë qeverisë së parë, gjyqësori dhe drejtësia mori simbolikën e Aranit Çelës. Profesor Aranitit, thoshte një pedagogja ime shumë e nderuar, e kohës kur isha student në juridik, sot është deputete në parlament. Luan Omari, më tej dhe Femia Abdiu. Rezultati i drejtësisë tuaj të herës parë është një faturë financiare që ende sot pas 20 vjetësh për 11.500 individ në 23 vendime të Këshillit të Ministrave. Është gati $500 milion, vazhdon fatura. Dhe këtu në polorizë dhe çfarë është shpaguar si dëm i drejtësisë tuaj nga viti 92 deri në vitin 96. Ende mira shqiptar janë pavarr, pak respekt për ta, mira jetë të quara dëm. Këto spaguhen me para. Ju me shumë të drejtë do më thoni që nuk është qeverisja jonë, atëherë qeverisë të babi. Ashtu është. Do të thoni dhe që ashtu ishte koha dhe gabime janë bërë. Gabime thoni, jo krime. Dakord. E lëmë të parën dhe marrim qeverisën e dytë. Eksponentës së cilës janë ende sot në këtë sallë. Qeverisën e cilën kryetari juaj aktuali Partisë Socialiste ka qenë ministër. Gjatë qeverisës dytë, statistikat janë edhe më shumë gjyshme. Të fotografuar sipas realitetit nga British Helsinki, Human Rights Group. Edhe e fillon në 97-ën, 100 ditët e para të qeverisjes tuaj. Qeveria e drejtuar nga ish profesori i marksizëm-leninizmit ka premtuar rivendosjen e shpejtë të rrjetit publik nëpërmjet mbledhjes së armëve etj. Për ata që kishin frikë nga partia e dal, nga partia totalitare e Punës së Enver Hoxhës, nano siguroi popullin se reforma administrative nuk synon pastrimin politik apo shkatkimin e nëpunësve në bazë kritereve të militantizmit partijak. Por objektivin përputhje me ligjin do të jetë ndërtimi dhe strukturimi i një administrate publike moderne. Megjithatë, në praktik, kalimi në qeverisë socialiste ka qenë krejt ndryshe. Fillojmë. Në mbledhjen e 18 gushte me përfaqësues të pushtetit vendor, kryeministri u zotua për bashkëpunim dhe bashkëtesë nëpërmjet qeverisë dhe organeve lokale. Në 29 tetor, kryeministri deklaroi se 420 punonjës shtetëror që punojnë në shërbimin civil të qeverisë vendore duhet zëvendësoheshin. Nuk dha arsye, nuk mendoi se duhet kishte një procedurë, thjesht njoftoi shkarkimin e tyre. Krejtësisht në kundërshtim me ligjin e shërbimit civil vitit 96. Informimi dhe mediat publike në mënyrë ironike, në një deklaratë të fundit të krejut të kësaj organizate të drejtave të njerëzit bëhet fjalë për forumin e Helsinkit. Arben Puto, me 25 shtator, thot deklarojnë për shtyp në televizionin shtetëror, bëri thirrje të ndiqet penalisht Gazeta Albania, gazetë e opozitës për një memorial që kishte botuar një ditë më parë.
Është e pazakontë për një organizatë e cila si arsye të qenies së saj ka mbrojtjen e shtypit dhe mendimit të lirë që të thotë o të lëshoj një deklaratë se si duhet persekutohet dhe të bllokohet një gazetë opozitare. I njëjti person, Arben Puto, është kryetar i komisionit të atestimit në Ministrinë e Jashtme. Diplomatët shqiptar, sipas atestimit që drejton zoti Puto, detyrohen të lexojnë në mënyrë të detyruar të gjithë librat e tij mbi diplomacinë, të shkruara ndërkohë që Shqipëria ishte diktaturë komuniste. Sqarojmë se diplomacia në atë kohë konsiderohej vetëm thjesht nga besnikëria ndaj Partisë Punës së Shqipërisë. Spastrimet në Akademi dhe në Kulturë. Ministri i Kulturës ka qenë Edi Rama. Me 22 gusht, kryeministri Fatos Nano shkarkoi dhe anëtarët e Akademisë së Shkencave dhe kryetarin e saj. Krijoi një komitet të përkohshëm krijuar nga Luan Omari. Ish nipi i diktatorit, autori kushtetutës së diktaturës vitin 76. Në prezantimin e anëtarëve të ri të Akademisë, Nano e këshilloi trupon që vitet e pas luftës nuk duhet të konsiderohen bardhëzi. Vitet e pas luftës janë vitet e diktaturës. Me 13 tetor, kryeministri Fatos Nano me një urdhër administrativ shkarkoi të gjithë rektorët dhe dekanët e universiteteve. I zëvendësoi ekskluzivisht me persona që kanë qenë zyrtar të lartë periudhës komuniste. Shërbimet e inteligjencës. Fatos Klosot ka premtuar që në më shumë se 95% e stafit shërbimit informativ të specializuar nga shërbimet partnere, si CIA e tjerë, do të vazhdojnë të mbeten në punë. Situata është krejtësisht e kundërt. 100% e shefëve të departamenteve tani janë kthyer nga oficerët e vjetër të sigurimit të shtetit. Dhe tash në fund fare drejtësia e pavarur. Drejtësia e pavarur, për cilën sot po na bllokone, fillon me ndryshimin e ligjit për KLD-n dhe keni qenë deputet në këtë sallë dhe keni votuar. Thot, Këshilli i Lartë i Drejtësisë, me ligj organik, në një parlament të zotruar 70% nga Partia Socialiste ish komuniste. Ndryshohet, nga 13 anëtarë të KLD-s, 70% të cilëve ishin gjyqtarë dhe vetëm 3 përfaqësues të parlamentit, ndryshon dhe kalon përmbyset situata. Janë 70% përfaqësues të parlamentit dhe vetëm 5 mbeten persona që kanë punuar në gjyqësor. Fatos Nano thot, antar të ri të Këshillit të KLD-s, i ka zgjedhur pa gabueshmërisht të orientuar politikisht. Antari i ri i këtij këshilli është Përparim Sanxhaku, për shembull, avokati mbrojtës i kryeministit Nano, dhe një dashamir kohe ish ministri i drejtësisë gjatë periudhës komuniste. I pyetur se pse e bën këtë punë, Fatos Nano dhe ju këtu në këtë sallë thoni, është mënyra më demokratike e caktimit të këtyre antarëve dhe më e mira për të garantuar pavarësinë e pushtetit gjyqësor. Në vitin 98 fillon një konflikt të hapur me gjykatën kushtetuese. Keni nxjerrjen e vetmja qeveri, besoj në Evropën Juglindore, që ktheheni me revansh dhe nxjerrni me policë nga zyra kryetare në gjykatës kushtetuese. Fillon thot spastrimi me një truk të Thimjo Kondit, që ka qenë më paqësori nga ju, u jep urdhër thot gjykatave të marrin 1 muaj pushim të detyrueshëm. Dhe ndërkohë shkarkon komplet krerët e prokurorisë, komplet krerët e gjykatave dhe këtë punë e bën gjatë pushimit të detyruar që të mos kenë kohë dhe afate që të ndjekin në mënyrë administrative problemin. Gjykata kushtetuese merr një vendim ku shkarkon, ku nxjerr antikushtetues një nen të një ligji të parlamentit, i cili ngjall reagimin e mazhorancës. Skënder Gjinushi me njëherë bën gati një amendament tjetër dhe mbasi seancë debati ku të gjithë anëtarët e gjykatës kushtetuese konsiderohen spion të fuqive të huaja që nuk veprojnë për interesat e vendit, fillojnë dhe bën një ligj tjetër me mazhorancën 70% për të përmbysur përbërjen e gjykatës kushtetuese. Një për anëtarëve është Femi Abdiu, ish juristi juaj, gjykatësi i fundit në Evropën ish komuniste që ka dhënë një dënim me vdekje për një poezi. Me datën 16 shkurt, megjithëse gjykata kushtetuese e kishte nxjerrë vendimin e parlamentit, krejtësisht antikushtetues, policia shkon në zyrën e kryetarit të gjykatës kushtetuese dhe nxjerr përjashtë me policë. Atje instalohet Femi Abdiu, deputet i Partisë Socialiste, ish gjykatës i Partisë Punës, ish hierark i lartë i pushtetit të Enver Hoxhës. Shkarkimet të gjitha gjykatat dhe në të gjitha prokuroritë e vendit, të cilat sollën grevurie të 8 gjyqtarëve, të cilët
të cilët, kolegë tut, të cilët, si shtot dhe raporti, ju refuzua të merreshin në kujdes nga mjekët në spital me pretekstin se nuk ka vende. Edhe mjekun se kene lënë t'ju japin ndihmën e tyre. Merret raporti dhe me pushimin nga puna të atyre që ju i quani 6 mujor. Dhe ju thot, termi 6 mujor është njësoj si banda e të katërve që përdorin në Kinë në kohën e revolucionit kulturor. Në fakt, thot çfarë janë 6 mujorët? Janë persona të shkolluar me një projekt të Këshillit të Evropës, i cili ka kushtuar $1.8 milion. Për shkak se punonësit e drejtësisë të ish regjimit të vjetër ishin të papërshtatshëm për të dhënë drejtësi në demokraci. Ata që kanë dhënë pa drejtësi 45 vjetër jashtë nuk mund t'japin më drejtësi. Thot dhe që kusht i vetëm dhe i domosdoshëm për të bërë punonjës i drejtësisë në kohën e diktaturës komuniste ishte shkolla e partisë. Letrat për juridikun bëheshin dhe më vonë. Me të tillë njerëz, duke ngjallur dhe reagimin e Këshillit të Evropës për para që kanë harxuar për të përgatitur juristë shqiptar që të mund të jepin drejtësi në këtë vend, keni arritur deri në pikën që të mund të merrni edhe përjashtimin apo pezullimin nga Këshilli i Evropës. Të nderuar kolegë, jam habitur ku kam parë që imunitetet si institut i keni pasur të parashikuar edhe në Kushtetuën e vitit 76, shkruar nga profesor Luani. Në vitin 73, parashikohet pik për pik si sot, imunitetin e deputetit dhe paprekshmërinë e tij pa autorizimin e parlamentit. As atëherë se keni marrë seriozisht, dhe atëherë Kushtetuta ka qenë një copë letre pa vlerë për ju. Ku e respektuat këtë pik në vitin 73 të Kushtetutës? Ku arrestuat deputetët Kadri Özbiu, Bedri Spahiu, Beqir Balluku? Ku u mbledh parlamenti të autorizonte shokët e sigurimit t'i çonin tek vendi? Me po prap do të thoni që kjo ishte qeverisja e babit. Marrim qeverisjen tuaj me 29 nëntor të vitit 2000 keni rrëmbyer ish presidentin e Republikës Sali Berisha, deputet, i shoqëruar me makinë të shtetit shqiptar Targ 054 është me i ruajtur nga Garda e Republikës. Të nesërmen, Ministria e Brendshme, ministri është sot tuaj sapo foli për kushtetueshmërinë, kanë nxjerrë një njoftim për shtyp. U shoqërua shtetësi Sali Berisha dhe pasi u verifikua u la lirë. Tash një pyetje. Në qoftë se kjo ka qenë e ligjshme, a mundet sot dikush të marrë personin që nuk është deputet dhe që quhet Edvin Kristal Qerama ta verifikojë dhe pas verifikimit ta lërë të lirë? Ju prapë do thoni ashtu ishte koha, ose do të gjeni emra të tjerë për t'u dhënë përgjegjësinë. Sot thoni që kohët kanë ndryshuar, kohë të reja thoni dhe njerëz të ri. Pothuajse. Keni bërë refresh thoni, por para 2 javësh refreshi u nxori përsëri Luan Omarin, se atë kërkuat vinte të na jepte mend për ndryshimet e Kushtetutës moderne dhe që duhet të jetë afatgjatë. E kërkuat si ekspert Kushtetutës sotme që duhet ndryshuar me pjekuri dhe që duhet të garantojë pavarësinë e gjyqësorit. Ju sot mund vendosni me to pallavra të bllokoni për 3-ën herë rrugën evropiane të Shqipërisë, mirë po këtë nuk e shisni dot me parimin e dhëmshurisë që shkakton Kushtetuta dhe pavarësia e gjyqësorit. Për 6 vjetësh po mbani pezull frymën e shqiptarëve kudo që janë, në një farë mënyrë terror psikologjik. Sot kërkoni negociata. Negociata u shpreh një eksponenti juaj që të mos bllokoni për të 3-ën herë rrugën e Shqipërisë drejt Evropës. Të nderuar kolegë, i thoni atij që ju lë varur dhe që tallet me ju, që përveç faktit që rruga evropiane e Shqipërisë dhe shqiptarëve është e panegociueshme, prej kësaj vitesh Shqipëria është bërë vend me të drejtat plota i NATO-s, që do të thotë, për definicion nuk negocion me terroristët. Bëjeni këtë se dhe për ju do të jetë më mirë. Ju falenderit. Faleminderit zotë Strazimiri.